turp, nuk ka më turp se ky proces verbal, që tregon mënyrën se si juve po e drejtoni, po e keq drejtoni këtë kuvend. Është turp për ju së pari, zonja kryetare, që lejoni që të veprohet në këtë mënyrë. Këtu kam një video. Shefi i kundër terorit i FBI-s ka qenë dhe është miku im. E ky nuk është proces verbal. Jo, jo, është proces verbal. S'ka një lidhje me proces verbalin. Jo, jo. Tu lutem, jo, jo. Nuk mund ta mençoni ju se çfarë mungon dhe çfarë duhet proces verbal. Proces verbali pasqyron eksaktësisht atë çfarë ka ndodhur në seancën plenare. Ju lutem. Ju lutem zonja Vokshi. Kishit bllokuar foltoren, fjala ju është dhënë, po bllokuat foltoren duke shkelur rënd rregulloren e kuvendit.